27. 27. In the hotel, arrival. Në hotel. Mbërritje. Në hotel. Mbërritje. Në hotel. Mbërritje. Do you have a vacant room? A keni ndonjë dhomë të lirë? A keni ndonjë dhomë të lirë? A keni ndonjë dhomë të lirë? I have booked a room. Kam rezervuar një dhomë. Kam rezervuar një dhomë. Kam rezervuar një dhomë. My name is Miller. Emri im është Müller. Emri im është Müller. Emri im është Müller. I need a single room. Dua një dhomë teke. Dua një dhomë teke. Dua një dhomë teke. I need a double room. Dua një dhomë çift. Dua një dhomë çift. Dua një dhomë çift. What does the room cost per night? Sa kushton dhoma për një natë? Sa kushton dhoma për një natë? Sa kushton dhoma për një natë? I would like a room with a bathroom. Dua një dhomë me banjo. Dua një dhomë me banjo. Dua një dhomë me banjo. I would like a room with a shower. Dua një dhomë me dush. Dua një dhomë me dush. Dua një dhomë me dush. Can I see the room? A mund ta shoh dhomën? A mund ta shoh dhomën? A mund ta shoh dhomën? Is there a garage here? A ka garazh këtu? A ka garazh këtu? A ka garazh këtu? Is there a safe here? A ka kasafort këtu? A ka kasafort këtu? A ka kasafort këtu? Is there a fax machine here? A ka fax këtu? A ka fax këtu? A ka fax këtu? Fine, I'll take the room. Mirë, po e marr dhomën. Mirë, po e marr dhomën. Mirë, po e marr dhomën. Here are the keys. Urdhëroni çelësat. Urdhëroni çelësat. Urdhëroni çelësat. Here is my luggage. Urdhëroni valixhen time. Urdhëroni valixhen time. Urdhëroni valixhen, valixhen time. What time do you serve breakfast? Në çfarë hahet mëngjesi? Në çfarë hahet mëngjesi? Në çfarë hahet mëngjesi? What time do you serve lunch? Në çfarë hahet dreka? Në çfarë hahet dreka? Në çfarë hahet dreka? What time do you serve dinner? Në çfarë hahet darka? Në çfarë hahet darka? Në çfarë hahet darka?